para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Arbana Osmani ka zgjedhur mos të mbajë një qendrim publik mbi situatën mes Albano Bogdos dhe Beatrix Ramosaj, gjë që ka shtuar njerëzit të kërkojnë një deklaratë prej saj në sektorin e komenteve. Në një postim në Instagram, një ndjekse i shkruan: "Me thënë të drejtën, përprisë një reagim nga ty për gjithë situatën e krijuar." Këtij komenti, moderatorja është përgjigjur duke shkruar: "A po, lezova që triksa do ndërmerrte rrugën ligjore, që besoj është mënyra vetme e duhur në raste të tilla. Çdo gjë tjetër nuk shërben për asgjë, veç se si furnizim portalesh," shkruan Arbana Osmani. Mirë po ka pasur ndjekës që kanë krahasuar deklaratën e Arbanës për Kiara Titon me atë të Albanës për Beatrixën. Kurse si, e ke në YouTube, dëgjore dhe ridëgjore dhe mos nxjerrni fjalët e mia nga konteksti, shkruan Arbana. Për ata që nuk e mbajnë mend, Arbana debatoi me Luizin, i cili bëri një deklaratë të fortë në vlerësuese mbi vajzat e spektaklit të dashurisë. Aso kohe, Arbana e kundërpërgjigj duke i thënë se nuk do të kishte dashur të dëgjonte dikë duke thënë të njëjtën gjë për një vajzë që bënte dashuri poshtë qyrganit në një format televiziv, duke i referuar raportit të Luizit dhe Kiarës. Luiz, pak respekt për të gjitha këto vajza që marrin pjesë në këto programe. Nuk të doja që as dikush të thoshte, motrën time nuk do ta shikoja si Kiara, në një format që shkon aty, lidhet me çuna dhe bën dashuri poshtë qyrganit. Të paktën, ju mos bëni të tilla deklarata, deklaronte as të kohë Arbana.